Edhe ky refuzim nga ana e përfaqësuesit të qeverisë BDI VMRO DPMN për ndarjen e mjeteve 90 milion denar për ndërtimin e godinës ku do të mund të funksiononte Instituti për Trashëgiminë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarve për të satën herë përgënjeshtron tezën më të re apo arsyetimin më të ri të BDI se ne bashkë me VMRO DPMN investimet nuk i bëjmë në baza etnike apo rajonale, po për të gjithë qytetarët. Këtu, jemi konkret, kërkoj mjete në mënyrë që të rivitalizohet ky institucion aq i rëndësishëm për shqiptarët në Maqedoni. Si që tha edhe bekimi në 2007, PDSH-ja, ideje PDSH-s, Partisë Demokratike Shqiptare, ishte që të krijohet një institucion i pavarur me një kategori buxhetore në mënyrë që të mbledh të gjithë njerëzit, të gjithë ata akademik profesionalist, njerëzit e kulturës në mënyrë që të përkujdesen për trashëgimin kulturore dhe shpirtërore të shqiptarëve. Njëjtën kohë edhe të projektohet, do të duke avancuar puna asaj në mënyrë kahje të zhvillimit kulturor në të shqiptarëve në Maqedoni. Po kjo jo vetëm që s'u bë, po mbrenda këtyre 8 viteve investimi madh në mënyrë që ky institucion të kthehet në kurxhahis. Ta kthesh këtë institucion për të akomoduar disa militant partijak pa përgatitje profesionale dhe ata të prezentojnë kushtimishtan institucionin që do të përkujdeset për trashëgimin. Trashëgimi kulturore e shpirtërore është diçka shumë e madhe. Po kjo nuk është vetëm me këtë institucion. Gjithandej kur prek BDI-ja shkatron. Nuk ka mjete, do të thotë, nëse shikojmë mirë buxhetin brenda këtyre 7 vjetëve, pa ndërprerje, 7 herë deputetet e BDI-s votojnë buxhetin që parafrasisht në çdo vit kap shumë prej 3 miliardë euro, 21 miliardë dhe në fund dvish mos kese mjete për institutin për trashëgimin kulturore, jo vetëm për këtë, por për teatrin shqiptar, teatrin e Zetov dhe jeta kulturore e shqiptarëve që të rivitalizohet. Kjo është shembull unikal se cili është qëllimi i vetë BDI-s, ku çdo gjë duhet shkatruar vetëm ata që të jenë rahat dhe të akomodohen për postet udhëhese qeveritare. Ky është edhe një shembull tipik ku kultura nuk shkon bashkë me krimin dhe korrupsionin. Nuk mund të kemi kulturë kur udhëhesia e BDI-s është e kapluar nga krimi dhe korrupsioni. Nuk mund shkojë bashkë zhvillimi i kulturës shqiptarëve apo revitalizimi, aktivizimi i variantave të ndryshme për kultivimin e kulturës së tyre me shtëpi që ndërtohen para ambasadës amerikane dhe shitjen e dyqane e futja këndej, hedhja andej. Logjika e zotit Ahmeti është i shef gjithsi kuajt e shemës, nuk janë kuajt shemës shqiptarët, din të dalojnë. Në qo se 99% të bugjet pareve investohen në kulturën ekskluzive Macedonase, asë 1% edhe ajo nënshmuese për zhvillimin dhe kultivimin e kulturës shqiptarëve në Maqedoni. Kjo nuk është rasti vetëm me këtë end apo me këtë institut. Ta nga dalë dëgjohen zërë që edhe institucionet tjera, si që është Universiteti i Tetovës, të cilën e degdisën e prunën deri në buzë shkatrimit, duke hequr dorë kushtimishtan nga projekti dëshpërt për shpërndarje, mbylljen e fakulteteve në përqytete tjera të shqiptarëve, tash pregatitet plani e prunë buzë shkatrimit, tash e likvidojmë, e mbyllim, janë isim për fillimit. Kjo është logjika e bashkimit demokratik për integrim, që strategjia e saj është nënshmimi i
inteligjencës kolektive të shqiptarëve, me premtime boshe, me ëndra kuajsh, në mënyrë që të shitet e shqiptarët dhe të marrë votën e tyre. Ta shëndrojsh, kur ke 20 deputet dhe ke 5-6 ministra në qeveri, dhe të ndojsh që këtë popull të kthesh në popull privat, jashtë institucional, kjo është shembulli më i mirë se ajo klik, ajo grup, në përmjet krimit dhe korupcionit, të kryon një mirëqenje të mirë materiale për vetën, e në anën tjetër shkatroj gjithë shka. Hem servil, hem krenar, nuk shkojnë. Hem zhytën në krimë dhe korupcion, hem të zhvillojsh kulturën shqiptare, dhe kjo nuk shkojnë. Eri theksojmë, të të tërjeti i gazetarëve kërkuës, apo hulumtuës birë, i hepë se në projektin Shkupi 2014 deri më tani janë harxhuar 500 milion euro. 500 milion euro që mban në shkrimin e 7 buxheteve të deputetëve të Bashkimit Demokratik për Integrim, si dhe rebalanset në kuadrët të këtij buxheti. Dhe tani vazhdon shkatrimi edhe asaj që kanë bërë dhe eliminimi i tërësishëm i tyre. Ne nuk kemi asnjë mospajtim që aktivitetin kulturor Zoti Ahmeti të zhvillon me tufën e dhenve që kam bizajas. Do shashtu e përsepton. Mi po, në 2015, me dy shtete shqiptare, dhe tentojsh të qësh në kafjen e kundërt zhvillimin kulturor, duke plashkitur paret e shqiptarve, që në bazë disa analizëve të ekonomisëve, spaku 1 miliard euro hyn nga taksa paguese shqiptarë në kuadrë të buxhetit dhe t'i rikthesh për kulturën 1%, dhe kjo nuk shkon. Dhe për të satën herë, për ta përmbyllur, deputetët e Bashkimit Demokratik për Integrim qëndrojnë stoikisht dhe nuk flasin. Kjo mund të lezohet në disa mënyre, kjo është një prepotencë e tyre, kjo është nuk bëjnë mall kërkesat e shqiptarëve, dhe e dyta ne, do shta mbase janë zanu me problemet e tyre, po kjo problemi tyre, kove të fundit. Po mi gjithate, shqiptarët kërkojnë përgjigje pse diskriminohen në ndarjen e buxhetit, pse ju merren paret atyre dhe nuk ju kthehet në të mirëqenje, ashtë më tepër ku jemi këtu në fushën e kulturës. Faleminderit.